Gjanat që kanë tjerë, nuk e di pse. Kam këtë përshtypje. E ke gabim në shpirti se unë po flas me atë, s'po flas me ty fare. Dhe seriozisht nuk kam nevojë Jo, fare të bën kem gjërat e tjerëve. Bën përshtypje. Unë kam komplet stil Nuk e di tjetër, pse. kam komplet situatë tjetër. Ajo është beautiful në terminologjinë e saj. Që kur ka ardhur në shtëpi, gjëja e parë që kam thënë, je yll, apo s'është e vërtet? Ajo ishte shumë gjë e bukur. Mua s'më intereson po fare çka ke ti. Për yllin. Po s'ke lidhje fare, s'ka lidhje fare, o vlla. Edhe ajo thotë unë dua Lago di Como, apo jo? Pra, i bie që edhe ajo do gjën e tjetrit. Po, hajde mi ju e le pash zotin argument kot pa lidhje, hajde kapu tash diku. A the s'merre me ty? Mos u merr me mua pra. Merru me veten tënde. Po iko vlla tash, se na çmene kot pa lidhje. Merru. Nuhatja ime, ke për ta pa nuhatja jote të zhgënjen rrush. Po, Mos u merr me mua fare, po flas me atë, s'po flas me ty fare. Qëndro pozicionin tënd. Kot pa lidhje. Po. Do vëmendje ti tashi. Pozicionin tim nuk ma trego ti. Ikna lera, s'do të merrem me ty, do të merrem me Kristin. Kristi si je? A je mirë? Ke qenë gjumë të gjithë ditën. Nuk ma përcakton po, pra, pozicionin Nuk ta përcaktoj unë, kur s'ta Po. përcaktoj unë mos u merr me mua. A s'më intereson Po. fare ti. Unë merrem me këtë dua. Rrotullohu, shko atje, po flisja jo, me Brikinën. Ti shko andej. Me Brikinën. Unë e di unë nga shkoj. Okej?